pak nga lavdia e madhe një njeriu që ka shumë lavdi. Në këtë kuptim, Noli, mendoj unë, ka thënë që është më i gjalli ndër shqiptarët, ndër personalitetet shqiptarë. Me termat të tjerë, më shkencor, unë e kam quajtur heroi semantik i shqiptarëve. Besoj që e keni parasysh që dhe në mënyrë përgjithshme që është semantika, është bota e shenjave, është ajo që na shenjon nga sema. Dhe kapitulli i konkluzioneve, do të shikoni në libër, është tituluar pikërisht Skënderbeu ero semantik i shqiptarëve. Noli e ka thënë më thjesht, e ka thënë në një konferencë popullore, shumë bukur, që është më i gjalli e tjere tjere, unë jam përpjekur ta përkufizoj edhe me një koncept më shkencor. Kur flasim për Skënderbeun, kemi parasysh qëndresën ose rezistencën dhe luftrat që udhoqi dhe komandoi kundër pushtimit Osman. Ti ndajmë dy termat, mendoj që ju intereson të kuptoni dallimin midis, më falni, pushtimit turk, midis pushtimit turk dhe Perëndërisë Osmane. Pushtimi, agresioni vjen nga fiset turke, nga Azia, drejt Europës juglindore, që e quajmë gabimisht Ballkan. Ndërsa Perëndëria Osmane është diçka tjetër. Perëndëria Osmane është vepër e gjithë popujve që morën pjesë në atë perëndori. Sigurisht në perëndorit ka gjithmonë një popull, po themi, superior, ose një popull kryesor që pretendon që është themelues i perëndorisë. Dhe këta janë turqit Osmanë. Por perëndoria, siç vazhdoi 3 shekuj, 4 shekuj, deri afërsisht 5 shekuj, me shqiptarët që u shkëputën të fundit, është produkt i gjithë popujve. Të gjithë popujt luanin një rol në perëndori. Sipas prirjeve, shqiptarët ndoshta me armë dhe me postet lartë administrative, një popull tjetër me tregtin, grekët, për shembull, ose hebrejt, etj. Etj. Pra është me vlerë që ta kemi parasysh këtë dallim. Rezistenca dhe luftrat e Skënderbeut lidhen me pikërisht me agresionin osman ndaj Europës juglindore dhe visave që quheshin të banuara nga arbërorët ose arbëris. Kam vënë një ilustrim nga kronikat e kohës. Është interesante, është po vepra e Barletit që kemi këtu. Unë e quaj Barletin, besoj e quaj me të drejt, babai historik i Skënderbeut. Do të them se përse. Ne dim konceptet babai biologik, babai adoptiv, po ka dhe babai historik. Edhe Skënderbeu pati fatin të ketë babai historik Barletin.